Guardie. Po, faleminderit. Për çështjen e parë ose pjesën e parë të diskursit tuaj, duhet bëj një lloj saktësimi, po përsëris që kryeministri shmang debatin me LDK-n. Pra ne hapim debatin dhe e shmang, dhe ai duhet ta thotë pse. Dhe po keni parë shumë mirë që ai debaton me përfaqësues të subjekteve të tjera opozitare. Dhe debaton me ashpërsi ndonjëherë të palejueshme. Problemi, nëse ai është i mirë dhe gjithë janë të këqi, është si kur thush që unë jam i mirë e ai është i keqë. Jo, nuk mendoj kështu. Unë mendoj që ajo që themi ne është e mira, dhe ajo që bën qeveria dhe shumica është e dobta. E keqja është diçka tjetër. Por mungesa rezultateve mund të sjell, sidomos në fusha të rëndësishme, mund të sjell dhe të këqija të mëdha. Ndërkaq puna e përfaqësimit të Kosovës nuk mund të reduktohet të çështja e asociacionit ose bashkësisë së komunave, dhe mendoj që nuk mund të shpjegohet si po e shpjegoni ju, nuk mund shtrohet në atë mënyrë i gjithë problemi. Pse? Sepse ju thatë që qeveritë të tjera, shumicat e tjera politike, parlamentare, kanë bërë lëshime, që do me thënë gabime, dhe kjo qeveri nuk është e gatshme t'i pranoj ato dhe asë të përsëri së të bëj gabimet e tjera. Po unë po ju rikujtoj që kjo qeveri ka bërë disa marveshje në këtë proces dhe ka përsëritur marveshjet e vjetra. Ka thonë që i ngon punë e kryme? Jo, nuk marveshje të reja me tekstet e vjetra, ma di njerën për i tyre ka shuar për te. Qështja raportit me misë tanë është një... Për cilën sot Gjelar Shpesha tha që nuk për respektojnë sërë marveshjen për tagat? Ajo është qështje tjetër, sëpse qëfar respektojnë Serbia, qëfar nuk respektojnë është problem tjetër. Ne duhet të flasim për pozicionin tonë dhe t'jemi të përgjegjshëm për atë që premtojmë dhe pastaj edhe ta bëjmë. Ylli, në argumentime bëri një pyetje, zotëri Shola. Pyetja ishte, a ndjeni përgjegjësi në raport me asociacionin? Të përgjigjem. E para, unë vrej që dhe pas kaq vitesh ngatërohet dokumenti i parimeve vitit 2015 me marrëveshjen e parë të parimeve të vitit 2013. Dokumentin e parimeve ka trajtuar gjykata kushtetuese dhe ka dhënë, pra në një gjykim të veçantë, dhe ka vendosur në lidhje me të dhe për të. Po keni kujdes, ai dokument nuk është një marrëveshje ndërkombëtare. Madje është e vështirë të quhet dokument, dhe unë edhe sot çuditem se si gjykata kushtetuese ka pranuar të trajtoj pra një tekst i cili nuk ka fuqi juridike. Po tash ky është një problem tjetër.